Mësuesi Xhemal Murati ka kaluar një jetë të tërë si edukatori brezi të ri në shkollat e fshatrave të thella të rrethit të Krujës. Janë plot 44 vite jete, duke shtektuar në çdo cep të malësisë për të përqyer tek fëmijët e ardhmja kombit dritën e diturisë naimiane, i bindur se fjala e poetit dhe dritë e diturisë përpara dënashpirë do të jetë aktuale në çdo etapë të zhvillimit të vendit tonë. Jeta e tij është thjeshtë dhe modeste. Xhemali ka mbaruar studimet në Universitetin e Shkodrës në degën e ciklit të ulët, ndërsa nga brezat e nxënësve që e kanë nxjerrë në jetë, shumë prej tyre sot janë dhe drejtues të lartë në institucione. Vetëm në fshatin Shkret të Malësisë Krujës, ai ka kaluar 25 vite duke dhënë mësim. 25 vite që ka shtektuar rreth 25 kilometra në rrugët e vështira malore drejt nxënësve të tij, shpesh i lodhur dhe i dërmuar, si në diellin përvelues, ashtu edhe në shije të borë. Banorët kanë treguar se shpeshherë gjatë udhëtimit, në krye të detyrës së nderuar të mësuesit, ai ka rrezikuar dhe jetën, duke udhëtuar në segmente rrugësh, shpeshherë të ngjashme me shtigjet e baktive. Po mësuesi 65 vjeçar Xhemal Murati tashmë është në muajt e fundit të punës së tij si mësues, pasi është në prag të pensionit. Vitet e punës time fillojnë vitin 1973. E fillova punën në Shkret, unë isha 21 vjeç. Rruga është gjatë 13 kilometra. Me shku dhe 13 km në alë. Rruga ishte mjaft e vështirë, se të shkuteshe nga rruga e makinave, të zbrisje poshtë, pas të ishte fjalla për kohë të keqë, nuk ishte fjalla vështirë të monë për kohë të mirë verore. Ishte dimi, ishte mjaft i vështirë, kohë ndimën. Rruga blokohër disa herë, edhe ne bështësi shumë të modhe, shkurim atjetë, përthonë, po, kemi qenë shumë korrekt. Në Shkret kam punu gjithse 25 vite. 25 vite? Nga këta, 14 vite kam qenë drejta shkolle, edhe pas vitit 2006, nga 92-2006, kam qenë drejta shkolle. Pas vitit 96, arra numrin zonët në shkolle, një numrin limit të caktur nga Ministria Arsimit, dhe unë kalova pas taj kryem susi kësaj shkolle ku qëndrova 10 vjetë të tjera. Për mësuesin, flasin me konsiderat banorët e zonës. Është njëri shumë i mirë, shumë i përgatit, ka dhonë shkollë noje, në disa fshatat Malësis, më Shkret sidomos shumë, o qafshtame, është njëri shëmbullor, për mu është njëri shëmbullor, një drejt, njëri i përkushtu për punën. Me gjithë se ka kaluar një jetë në arsim, në shërbim të ndriçimit të mendjes së fëmijëve të zonës, askush nga burokracia shtetërore nuk ka marrë mundimin për t'i akorduar ndonjë dekoratë gjësendi tjetër vlerësuese. Po mësuesi Xhemal Murati është një njeri i thjeshtë dhe modest. Ai ndihet i kënaqur me kontributin e vet për bitën e Malësisë Krujës.